Mirë brëma, jam e dymi që shumë special sot në studio, do të flasim pikërisht për këtë libër këtu, se ky u ishte frymëzimi dhe baza që na mblodhi. E keni shkruar ju, apo jo? Po. Mirë brëma dhe shumë faleminderit që erdhët në studio, zoti Aleksandër Çala dhe Kujtim Serane. Janë në rregull me emrat. Ju drejtoni shoqatën e dëshmorëve të aviacionit. Të aviacionit. Sa dëshmorë të aviacionit kemi? Kemi 43 dëshmorë të aviacionit. Që kanë rënë përgjithsisht në cilat kushte? Një pjesë kanë rënë në krye të detyrës. Po. Kurse 2 ose 3 veta që ndodhen aktualisht të varrosën në Bashkimin Sovjetik, në ish Bashkimin Sovjetik, nuk kanë qenë pilotë që kanë rënë krye të detyrës. Po kanë vdekur aksidentalisht. Kurse në Shqipëri, rreth 40 pilot janë vrarë në krye të detyrës. Qartë. Po t'i shikojmë në meradhë, në muajin mars të viteve të ndryshme, kanë rënë gati 8 pilot. Marsi është muaj që... Marsi 1 dhe nëndori 2. Edhe për shqiptarët, marsi është shumë i mbarë si muaj. Se ndrohet gjakun. Por, për aviacionin ka qenë katastrofike. Edhe në ndori ka qenë katastrofike, ka pësuar shumë jet pilotësh, duke filluar që nga Logaraja, që ranë 4 pilot, 2 teknik, 2 mjek, 2 infermiere, edhe disa student, rreth 21 veta. Ashtu, menduam që të krijojmë shoqatën diku nga vitit 2007 dhe bëm dokumentacionin, umblodhëm të gjithë familjet, ato që janë në Tiranë, skutohet, sepse ka shumë pilot që janë në Gjirokastër, në Dropull, në Korçë, me banim që kanë qenë në Korçë, në Shkodër, në Mallakastër, në Kuqovë, në Skraparë, në Lushnjë. Veriu i Thellë ka pilot? Jo. Pse? Shkodra ka. Shkodra ka një. Pse nuk ka Veriu pilot? Nuk e di, nuk shkonin për pilota. Nuk shkonin Kresisht, për pilota. Mizikia, Korça, Labria. Korça, Mizikia, Korça. Labria. Në Labria ka shumë pilota. T'jarëp që fjallën Aleksandrit. Po, Aleksandrit. Shikom. Gjatë punës për botimin e këtij libri. Shumë i mirë libri, komplimente. Faleminderit. Unë jam ndeshur me një sër dokumentash për hartimin e këtij libri. Dhe duke parë edhe numrin e madh të rëndëve në krye detyrës, është dashur një punë voluminoze, disa vite kanë punuar disa vite me këtë. Janë shletuar arshivat e forcave të armatosura, arshivi qendror i shtetit, një ndim të madhe ka dhënë familjet dhe dëshmorëve të aviacionit me të cilat bashkë ka lidhur, sepse përveç anës materiale për gjatë botimit të librit, unë jam munduar që mos të bie në përsëritje se pak a shumë ngjarjet që kanë dhënë jetën dëshmorëve dhe janë afërsisht të njëjta. Edhe duke bashkëpunuar me familjet, mendoj që libri ka ardhur më i plot, ka ardhur edhe mbresat e kujtimet e tyre në këtë libër. Po të shikojmë shpërndarjen në kohë të rënëve në krye detyrës. Ata fillojnë që nga viti 1947 me të parin dëshmorë të aviacionit që është piloti dëshmori i Bush Vokshi me origjinë nga Kosova. Dhe me njëherë mbas shërimit të vendit, përgatitja e pilotëve dhe teknikët aviacionit është bërë në ish Jugoslavi, nga vitit 46 deri në vitin 1948. Mbas prishjes marrëdhënieve me ish Jugoslavin, pilotat janë përgatitur në Bashkimin Sovjetik, deri në vitin 1962, kur është hapur shkolla e aviacionit. Gjatë kësaj kohë ne kemi të rënin e parë, që është i Bush Vokshi, ka rënë në Pančevo të Jugoslavisë, në 47-ën gjatë kohës që po jetë provimin për të tituluar pilot. Për të bërë pilot.
dhe ky është i pari. Ka pasur një periud, pasaj një pauz, dhe nga studenta tanë, kanë rënë në krye detyrës, mbas 27 në 51-shin, ka rënë në bashkimin sovjetik, Kemal Mërtiri, dhe dy studenta të tjerë, në vitet 57 dhe 58, të cilët janë Fuat Sula, i cili ka rënë më 23 majt të 57-s, dhe Islam Gjani, një student nga Përmeti, ka qenë Islam Gjani me 14 korrik të 58-s. Piloti i parë që ka rënë në krye detyrës në territori shqiptar ka qenë piloti Vasil Trasha, i cili ka rënë në mars të vitit 1958 me 24 mars. Po pse? Në këtë kohë, në bazën e Kuqovës, po bëheshin përgatitje që pilotat tanë të menin klasin e parë të fluturimit. Qa? Dhe në vendin tonë ishte përgatitur një grup prej 10 pilotash që po jepnin provimet në klasi parë i fluturimit, do thotë që pilot që fluturon në të gjitha kushtet e vështirësisë meteorologjike. Qartë. Dhe ky ka rënë në darkë në fluturim natën, koha ka qenë shumë e vështirë, ka rënë afër Karbonarës, në zonën e Lushnjës. Natën, në fluturim natën. Ka rënë Vasil Trasha. Dhe në bazën e Kuqovës ka rënë gjithsejt 9 pilot. Në krye detyrës ka rënë 9 pilot. Vasil Trasha në 58-ën për të përfunduar me dy dëshmorët e fundit të saj që ka rënë në 91-shin me 22 mars të 91-shit, Fluturi Molla dhe Eduard Kozdima. Tashti, po të shikojmë historikun e këtyre na bie në sy që gjatë muajit mars ka rënë shumë pilota. Kjo lidhet dhe për faktin sepse në këtë periudhë fillonte përgatitja, fluturimi, filloishin fluturimet. Gjatë periudhës dimri në kushtet vështira meteorologjike, se vendi ka pasur kushtet vështira meteorologjike dhe gjatë dimrit pilotët tanë ka qenë pilotat të klasit të dy të fluturimit, me përjashtim të grupit të parë të pilotët që ka marrë klasin e parë të fluturimit, pasi nuk ka patur me pilota që të gjithë vështirësive të fluturimit, dhe këta ka qenë dy pilotat. Po, historia e Bego Hoxhës, si është? Bego Hoxha ka qenë në pilot, nga pilotat më të mirë, është piloti i tret në radhë që ka rënë nga pilotat e bazës Rinasit. Piloti i parë që ka rënë dëshmor nga baza e Rinasit ka qenë 17 korrik të vitit 63, ka qenë Sokrat Basha, një patrioti mëzeqar, se unë jam mëzeqar. Bego, sa vjeç ishte kur ndroi jetë? Bego ka rënë në 74-ën, duhet të bëjmë një llogari tash. 30 pak vjeç. 30. Mosha mesatare e pilotave të rënë në krye detyrës është 32 vjeç. 32 e pak. Domethënë sepse kanë qenë dhe studentat, kanë qenë edhe disa pilotat që kanë qenë këta me moshë më të madhe, më madhore në nga dëshmorët janë dy pilotat, dy nga pilotat që kanë rënë në llogara. Ku ndroi jetë Bego? Bego ka ndruar jetëm në rajonin e Fushkuqes, sepse rajonin e Fushkuqes poshtë Laçit, poshtë rajonit të Laçit, sepse duhet të kemi parasysh se territori i Republikës ishte i ndarë në disa zona fluturimi. Zona e Vlorës dhe Myzeqes ishte zona e shkollës aviacionit, Akërnia, aty ku bëhet sot aeroporti. Ajo ka qenë, do më thënë, zona e Myzeqes vogël të Vlorës, ku ishte Akërnia, dhe Myzeqes së Fierit, ka qenë kryesisht zona që bënde shkolla e aviacionit, rajoni fluturimit të shkollës e aviacionit, zona mbi Kuqovë dhe përsërit Myzeqeja ka qenë zona e rajonit të bazës aerore të Kuqovës, dhe pjesa e Rinasit, fusha e Laçit e këto gjëra, ka qenë e Rinasit, e bazës e Rinasit, dhe zona e Gjadrit ka qenë zona e fluturimit të rajonit të bazës aerore të Gjadrit. Po, kujtim. Do të mësuash diçka? Apo të vazhdoj Aleksandrit? Vazhdo me Aleksandrit. Po Aleksandrit. Po vjetë të përgjigjem. Bego Hoxha ka rënë në këtë zonë. Këtu ka qenë rasti nga më fatalet. Po themi këtu në bazën e Rinës ka qenë rasti i rënjes në krye detyrës të komandantit të bazës, Niko Hoxhës, me datën 29 orë të vitit 1965. Niko Hoxha ka qenë një nga ata që ka vënë
do më thënë, gurët e rënd të themelit aviacionit. Po pse, që ndodhim? A i ka rënd në kryet e detyrës gjatë një mësimi tregus që bënte aty në, pak në zonë e Valjesit, bëjnë për para një grupi të akademis, po bëjnë tregim qitje mbi azjesimin e objekteve toksore. Dhe a i ka hyrë në qitje me avion dhe ka hyrë shumë ullët në fluturim dhe avioni nuk ka arritur të dalë nga pikjata. Do më ka bërë qitjen sepse ka sa kushte që hynë në pikjat, bën qitjen dhe pasaj delë. Në momentin e fundit ka kapur, si tu është fundi bishti avionit dhe nuk ka arritur të dalë nga pikjata. Ajo ka qenë një nga ngjarjet, do më thënë ishte një mësim tregus për para shumë është vetë. Është parë, si, po, se ishin njerëzit, ishin në po e ndiqnin, ishte mësim tregus. E njëti rast është edhe rasti i pilotit, i vllajt Azbisarani, a i ka rënë në 72-shin në Dumre. Si është historia e vllajt? Një stërvitje që do zhvillohesh... Ka qenë stërvitje me trupa? Me trupa, në zonën e... Asat Gramshit. Të Dumres, Dumres. Për Dumres, e gjitha e zonë aty, dhe ishin shumë trupa aerore, toksore, artillerie, gjitha, dhe kjo ishte komandanti i grupit atyre avionëve, ishin 4 avion, dhe i pari vjen kjo, bën bombardimin, hedh bombat, për rrëdhëlimi dhe është gati të vinde të gjojnëte me topat, se avioni ka 3 topa, miku në 12. Edhe janë shumë afër me trupin e pilotit, s'ka në 30 cm se janë lërë. Ishin në larësin 800 metra pike atë pitok, merë levën, shty butonin në këtë kohë, një prejtë shkon dhe ngjel në grykën e topit. Nuk e të senë bërda në grykë topit, nuk del nga grykë topit. Nuk del nga grykë topit, nuk kasë. Në basë e saj vjen tjetra. Vjen prejtë tjetra që ishte blinduse. Edhe shpërthen avionit. Shpërthen avionit dhe si që ishte avionit në tokë që u pa nga të gjithë njerëzit. Shpërtheu flak. Po si evidentohet kjo pjesa që nuk u gjuajt e para, predha e para? Gjelin në grykën e topit. Njifet si veprim, njihet si... Rasti i till ka ndodhur... Se ne... Teknika jonë luftareke ka qenë teknika ardhur nga Kina. Kinë, Rusi, dyja. Dhe kjo ka qenë teknik kineze. Dhe në atë ko, i njëti fenomen, se kinezët furnizoshin, jo vetëm ushtrin tonë, që mirë të armatim kinë, po kishin vetë ushtrin e tyre, funizoshin dhe vendet tjera, Vietnamin e këtu e. Dhe rastet e tila identike u ka ndodhur dhe vetë kinezve, edhe në Vietnam. Qartë. Jeshtë e vërdetuar kjo. Mirë, ti përmëndim... Ne kam përë dhe unë artikull nuk e gazeta e them kjo, vla im u vra për fajtë të prejtë kinezve. Ti përmëndim pak e emrat e gjithë dëshmorëve të aviacionit për ti... për të reguar një farë respekti për gjitha, për jo. Atere, e hapim, i pari është i Bush Ibrahim Vokshi, që ka rënë në 12.5.27. Po. Vazhdojmë me Qemal Mërtirin, në 51-shin. Në Rusi. Po. Me Fuat Alim Sulajn, në 57-ën. Në Rusi. Në Rusi, e? Po. Vasil Trasha. Vasil Trasha është me origjinë nga Korça, ka qenë në 58-ën. Po, Kuqo. Në Rusi. Islam Gjani, në 58-ën. Po, kjo është nga Përmeti, ka rënë, kjo ka qenë student. Student, ka tek. Jovan Kaçori, në 60-ën. Student për pilot nga Korça. Nga Korça. Kjo është dëshmori pari i shkollës aviacionit, tonë. Hektor Lako, në 62-shin. Në Kuqov. Në Kuqov. Sokrat Basha, në 63-shin. Nga Lushnja. Nga Lushnja. Niko Hoxha, në 65-ën. Këmë ka qenë komandanti bazës Kuqovës, pasaj erdi komandanti Rinasit. Stilian Tanku, në 67-ën. 67-ën nga Korça, me origjinë nga Korça ka rënë i bazës Kuqovës. Refat Jazo, në 70-ën. Refat Jazo. Këta Refat Jazo, bashkë me Muarem Hidin, ka rënë të dy në 70-ën, pak mbi dushkët. Të Lushnjës kanë fluturuar me avion AN-2. AN-2. Ka qenë në një të bëjë si beshin së prekatë. Këtë sken, unë e kam parë. E ke parë ti? Nga treni, nga Lushnjës, sa unë njës tren nga Lushnja, asë 2-3 minuta, dolem nga Lushnja,
anës rrugës, në rrugë. Ka rënë gati mund të rreth rrullimi që është rreth rrullim për qermë të ashtë. Nuk është rreth rrullimi ke lushnja? Po, e kamë. Po, për në unaz, aty po mërë të flakë që rënë avioni. Se, pa... se unë kam qenë, atë ditë kam qenë në Kuçovë ke vlajë dhe, po këthe është në vide 70. Dikun 7-or të 70-ës. Po, në 5-7-or. Pra, folëm për e fat i azon. Kaso Petoshati. Në 71-shin. Në 71-shin. Këta janë dy pilota që ka rënë Kaso Petoshati. Piloti dhe shefi shtabit. Shqyqiri Ballën kanë rënë me kanë qenë efektiv të shkollës aviacionit dhe kanë rënë në gjuhën e Vlorës me avion mësimor, me ata avion të jak. Në kanë rënë fluturim natën. Pasi kanë mbaruar fluturimin natën në Akërni, janë kthyer, janë ngritur nga Akërnia dhe kanë bërë gjyrën nga Sazani dhe mbi Karabërun kanë marrë uljen për në shkollën e aviacionit. Dhe para se të uleshin aty kanë rënë avioni kanë rënë det. Pse? Po si duket defekt, ja, me atë tillë me avion, me atë avion që po fluturon tash aty, me jak, ata avion mësimor. Nuk dihet, ka rënë në det, mundet defekt, mundet në një mirazh, diçka e tillë ka mirazhe, ëh? Po. Ja që janë të shpeshta. Po. E tham shqyqëriun, jo, nuk e tham shqyqëriun, shqyqëri Balla. Azbis Erani ka rënë në 72-shin, e tham në Belç. Islam Mani. Islam Mani ka qenë me origjinë, është me origjinë me nga Pogradeci, ky ka qenë student i shkollës së aviacionit. Ky ka një histori shumë të bukur. Ky ka qenë teknik. E ka pas bërë shkollën e aviacionit një përpara për teknik aviacioni, po kishte një dëshirë të papar për të bërë pilot. Ka punuar teknik në shkollë në regjimentin e helikopterëve në FARC dhe ka bërë kërkesë që unë duhet bëhem fluturues. Ka shkuar në shkollë dhe në fund fare, kur bërë një fluturimet, me ka rënë diku nga zona e Kallaratit, atë në lumin e Vlorës, sepse ashtu ka qenë inkursioni i fluturimit, ngriheshin mbi lumin e Vlorës, minin këthesin dhe uleshin pasaj në grykderet e Vjosës dhe këtheshin. Ky ka rënë diku në fshatrat e lumit Vlorës nga Tërbaqi anë. Po ka fluturuar disa herë, po, nuk është ishte fluturuar, po ka fluturuar disa herë, ishte në kushtet që po përgatitesh për të kaluar pilot, sepse shkolla e aviacionit kishte këtë praktikë, që vitin e parë ata fluturonin me avionët mësimor me jakët, vitin e dytë kaloheshin me avionët reaktiv MiG-15 dhe vitin e tretë përgatiteshin për avion MiG-17. Avion MiG-15 dhe MiG-17 ne i kemi pasur uti MiG, sepse ishin ata dy vend që kishin edhe instruktorin dhe këto, kurse avioni MiG-19 dhe MiG-21 tek ne nuk kanë pasur instruktor. Qartë. Dhe vitin e tretë pilotat tanë në të shkollës së aviacionit bëheshin MiG-17, bëheshin në fund qitje të bombardimeve dhe titulloheshin pilot luftarak. Edhe mirin diplomën. Titulloheshin oficer. Islam Mani, e tham. Po. Bego Hoxha. Bego Hoxha e përmendëm në rastin e tij. Dimitër Robo. Dimitër Robo ka rënë në 74, është i pari pilot që ka rënë nga avionët MiG-21. Është ngritur se në këtë vite... Dimitër Robo në 74. Në 74. Ka qenë pa hapur baza e Gjadrit. Se në 76 ka shkuar avionët MiG në Gjadr dhe ka qenë pa hapur baza e Gjadrit. Avionët MiG-21 kanë ardhur në vendin tonë në vite 70 dhe nga vite 70 deri në 74 dhe 75 kam fluturuar nga Rinasi dhe i ka qenë në fluturim ngritur nga Rinasi në drejtim të jugut, sa ka kaluar mbi zonën e kombinatit, ka dhenë sistemi hidraulik i avionit, ka dhenë defekt, ka raportuar poshtë që unë kam defekt, ka raportuar në vënd komandë, dhe avionit pasaj ka ikur i pa komanduar, që nga zona këtu dhe ka rënë diku në rrethinat e Ballshit, aty ka humbur jetën Dimitër Robo. Gjithto aksidente. Aty është hedhur. Gjithto aksidente kujtimi. Është hedhur me katapult. Është hedhur me katapult. Është hedhur me katapult, por nuk i është hap kabina, nuk i ka ikur kabina. Dhe është goditur nga fuqia e hedhjes, e ka fuqia, është goditur koka ke kabina. A kabina është dhe e fortë është. E fortë zgutohet edhe ka rënë në tokë. Aty kanë gjetur ja 50 metra larg avionit. Po gjitho aksidente që janë bërë, se nuk besoj se t'jenë për fajtë të pilotëve të gjitha. Shiko, Elian, ka një problem këtu. Jo se janë për fajtë të pilotëve, ato janë vërtetuar, ne kemi
Të gjitha ato shoqërohen me relacione përkase, siç që janë ngjarjet këtu janë. Relacionet ku bazohen? Për shembull në një relacione, black box, në një kutitë zeze apo relacionet ngrihet një komision, ja, unë do të shikoj. Ja një... më merr një shembull. Ja do të them këtu. Komisioni, po marrim rastin e për ngjarjen e ndodhur në kur ka humbur jetën piloti Hakis Kuq. Komisioni ka qenë. Thotë gëzdarve IP, komandant, kryetar, komandant i regjimit aviacion të Rinas. Servet Murati, antar, komandant i shkollës aviacionit, Klement Aliko, komandant i regjimentit Zadrim, Koço Biku, aviodrejtus, Skënder Kjose, krye inxhinier, zvendës krye inxhinier aviacionit, Artile Peri, krye inxhinier uzinës aviacionit, Gjevair Shega, krye inxhinier i regjimentit Rinasit, Fadil Neni, shefi parashutës aviacionit, Novruz Dure, shefi parashutës të regjimentit aviacionit Rinas. Në 86 kanë ndryruar jetën. Në 86. Dhe çfarë thotë relacioni për shkakun në përgjithësi për zotrin? Se si kanë ndërtuar relacionin ata kur nuk kanë parë se si mjeti ka pasur, çfarë kushtesh ka pasur, çfarë për shkakun se nuk ka një kuti të zezë në këtë rast? Jo, nuk ka një kuti të zezë aty, por shikoheshin të dhënat çfarë ka patur të dhënat teknike sepse çdo avion ka një libër të shfrytëzimit të aviacionit. Ka një teknikë i përgjithshme. Çdo gjë që vihet në atë shënohet. Dhe piloti përpara se të marrë avionin kur i mbyllet ajo atje firmos. Po, të kuptova. Çdo gjë atje, asnjë gjë nuk është e pa evidentuar. Veiz Kovaçi 74. Po, Veiz Kovaçi tham në vitin 1974. Veiz Kovaçi sepse te ky numri mafi i do të thëmë ne, Shqipëria s'ka marrë pjesë në luftë dhe shikop ka gjithë këta. Shumë. Duhet të shikojmë edhe një gje. Teknika që kemi pasur ne, teknika kineze, ka pasur disa mangësi në krahasim me teknikën perdimore. Pse do të themu? Edhe Rusia ka pasur mangësi? Po, edhe Rusia ka pasur mangësi. Për shembull, disa pilota që kanë rënë si puna e Veiz Kovaçit, prandaj po qëndrohet e kjo. Avionat e lindjes kanë pasur mangësi në drejtim të katapultimit, të hedhjes me parashut. Ata donin të kishe një lartësi të caktuar nga toka që ti dheshe me parashut. Për shumë, kjo se ti do ishe normalisht në 400 ose 500 metro, do më thënë, ti ishte kjo distanca afër tokës, ti nuk kishe mundësi që mund të hidhesh me parashut, por nuk kishe mundësi që parashuta të hapësh. Kështu që janë shumë raste nga këto që kanë rënë, për shumë, Veiz Kovaçi, kanë rënë në momentin e ngritjes. Luto Sadiku ka rënë në momentin e ngritjes. Jani Tarifa ka rënë në momentin e ngritjes avionit. Do më s'kan patur lartësis edhe po të doje të hidhesh që s'kishe mundësi teknike. Në momentin e ngritjes. Sa me prafërsi nga toka? Po, sa kanë marrë 30, 20, 50 metro. Kaq pak? Po, kaq pak. Avioni s'ka arritur të ngrije. Do më thënë, është nisur, është këputur nga toka, s'ka siguruar gjirot e nevojshme që të mirë të lartësi. Kështu është rasti i Veizit, kështu është rasti i Luto Sadikut, i cili ka rënë në gjatër me avion MiG-21, do të thënë nga ekspertiza që ishte bërë më mbrapa, në turbinën e avionit MiG-21 janë gjetur pjesë të krah të koskave të shpendit të pulbardhave, dhe ajo i ka bllokuar turbinën. I ka ulë gjirot e motorit, nuk ngrihesh me avionin, se është gjithajo. Se kanë kontrolluar, se shoh, se kanë. Jo, në fluturim. Prandaj në aeroporte bëhet ajo gjuajtja që kalojnë gjuajn shpendët i tremin përpara se të bëhen ato fluturimet që dalin lëvizin me makina që i tremin këto shpendët, që nuk i lejojnë në ato. Sepse ata janë shumë të rrezikshëm për avionët me turbina. Se blokojnë turbinët, blokojnë gjirot ra. Qartë. Sefedin Tomçini. Sefedin 77-ën. Sefedin Tomçini. Sefedin Tomçini ka është hedhur Dibran, nga Dibra me origjinë nga Tomçini dhe ka rënë në zonën e mbi diku në afërsi të ish uzinës plasmasi në zonën e karbonarës së Lushnjës. Ka qenë në fluturim në lartësi të mëdha, në lartësi të mëdha, fluturim drejt, edhe aty mund të ketë një defekt, si që e kanë diskutuar të shimbraba, që mund të ketë pat një problem, sepse ky ka rënë, nuk isha për parashute në atë lartësi. Dhe më thënë ka rënë, si që ka qenë në katapult. Nuk është ndarë katapulta nga ajo, ka rënë me gjithë katapult, pa u shkëputur. Parashuta nga katapulta. Qartë. Shpëtim Sula, 79. Atëre, Shpëtim Sula ka rënë në afërsi të Rinasit, në, si thuash atje ku është ashtë që ullën avionat nga drejtimi i veriu të Rinasit, ka rënë në ullje, ishë blokuar sistemi i drejtimit avionit dhe në vënd që ty në pist
ulur në devijim. Dhe më thënë, si shka ardhur në rreth, në drejtim të ulljes në pistë, i ka marrë devijim. Tavolina ja ku është pista, ka dalë ti. Be, nuk ka arritur të futet avionin në pistë, domethënë se ka pasur një devijim dhe ka ikur avioni i spëstuar. E të mërshëm. Dhe këtu, unë duhet përmend këtu, me që kujtuam shpëtim sulën, a i ka akoma gjallë nënën e tia. 94 vjeçë. Ajo, nëna e shpëtim sulës, vjen në të gjitha aktivitetet për çdo 5 maj që ne bëjmë te varës dëshmorëve dhe është një grua heroin. Në 79-ën ka ndruar jetë, ëh. Sabri Toçi, Sabri Toçi, Sabri Toçi bashkë me Armando Gjokën ka rënë në një ditë, me 29 mars të vitit 79. Pse? Të 80-s. Të 80-s. Këta kanë rënë sepse ka qenë të dy në kuadrin Armando Gjoka ka qenë pilot i ri dhe po bënte kalimin në një tip tjetër. Do më thënë nga 17-shi, po preketisht për kaluar në avionin MiG-19. Dhe këta ishin Sabriu në rolin instruktorit, këy ishte në rolin e studentit, e atit kalusim, në fjalë. Dhe avioni këtyre, si pas raportime e kjanë aty, ka hyrë në stoper. Stoper është një, që avioni bie në një, hyrë në një tryel dhe beti pa komandush. Qartë. Dhe këta ka rënë në zonën e Laçit. Luto Sadika. Luto Sadiku është 82-shin. 82-shin, këtë që përmendëm, është piloti i dytë që ka rënë me MiG 21-sh, pas Dimitri Robos, dhe nga personeli që ka shërbyer MiG 21-shit, ne kemi dhe një pilot, dhe një teknik tjetër, një që ka rënë Jorgji Fane, a i kuj ka qenë teknik, është nga Jorgji Fane ka ndruar jetën në 89-ën. Jorgji Fane ka qenë teknik nga këta. Kurse do të veqoja këtu, si pas radhe si kemi, Nuem Hidlogu. Po. Për të thënë dhe atë që shiko, shtrirja e pilotëve shqiptarë ka qenë gati nga gjitha viset. Qartë. Nuja është nga malësia e madhe, nga dukagjini i malësisë madhe. E thellë kjo, po. Ati. Dhe është i vetmi pilot nga këta helikopterve që ka rënë në kryet detyrës duke mbrojtur jetën e ushtarve. Ngjarja është shumë tragjike. Në poligon, në basi një periude gati 20 vjeçare, si fluturus nuja, kalon bën akademin dhe në basi bërës akademisë e caktojnë, plëcoj moshën e mos fluturimi dhe e caktojnë shefi stërvitis. Në atë ko, ushtarët në Shqipëri ishte shërbimi detyrushëm ushtarakë dhe ushtarët bëjnë një qitje edhe me granata dore. Një ushtari nga emocionet i bie granata nga dora, mbasi i kishte hequr atë ndesin, i bie granata nga dora dhe Nuja ishte si drejtuesi aty për të shpëtuar jetën e ushtarëve se granata ra midis ushtarëve ju hodh granatën sipër. Dhe ai sakrifikoi jetën e vet për të shpëtuar jetën e ushtarëve. Dhe koincidenca është e tillë që Nuja jetën e ka humbur pasaj në helikopter. Sepse shokët e murë me helikopter nga poligoni për të prunë në spital ushtarak dhe në helikopter ka humbur jetë. Në 86, në gjyllë. 86. Edhe shpëtoj për të tjerët, edhe humbi... Shpëtoj për të tjerët, po humbi jetën vetë në krye të tyre, domethënë se mund të ishin vrarë shumë ushtarë. Po mos kishte bënuja atak të lartë, heroik, do kishin humbur jetë shumë ushtarë. Haki Skuqi, 86. Haki Skuqi ka rënë në 86-ën, ky ka rënë në një aksident ajror në Kuqovë, është dhe ky i Kuqovës. Agron Galanxhi, në 89-ën. Të vim tek ngjarja më e rëndë e tragjike e historisë aviacionit shqiptar. Agron Galanxhi, Vangel Postoli, Jorgo Zhupa, Tafila Agaj, Veldi Resuli dhe Enver Haka kanë rënë në ngjarjen e Llogaras, në ngjarjen tragjike të Llogaras, në të cilën është e vërtetuar thellësisht dhe zbardhur një herë mirë që ka qenë kushtet të vështira meteorologjike të cilat kanë bërë të mundur për plasjen e dy helikopterëve në shkëmbin në Dhërmi, në zonën e Dhërmit. Mirë, ata janë ngjitur në mjegull. Ka qenë errësirë. Ka qenë errësirë. Sepse pasi ndodhi aksidenti që ra autobusi i institutit bujqësor me studentat, këta kanë shkuar atje. Natëm.
kanë shkuar pas dite, se ngjarja atje ka ndodhur pas dite. Kanë shkuar pas dite dhe ju është lënë në fund fare, po vinte mjergulla, po vinte errësira, pse ata kanë marrë dhe ekipet mjekësore nga Tirana që quhen atje, të cilët dhe ata humbën jetën bashkë me këta. Dhe ishte e pamundur ata pan në fund fare që shumë nga këta njerëz do të humbnin jetën dhe vendosën që të bëjnë një çështë e mundur që t'i binin ata, të paktën t'i binin në spital në Vlorë ose në Tiranë. Dhe rrugkalimi ishte, domethënë do kaloshin gjithë Karabërunin për arsye se lart nuk kaloshin dot, do kaloshin Karabërunin dhe ata kishin marr fluturimin buz detit, të kalojnë Karabërunin midis Karabërunit të Sazanit dhe tyshin për Vlorë dhe të vishin pasaj. Por aty ka zënë një stuhie të mërshme dhe të dy helikopterat në një interval shumë të vogël kohë se kanë qenë të dy në fluturim. Të dy në fluturim. Njëri sa kishte kaluar atë që i themi ne tashti edhe palasën, sa kishte kaluar te dhe tjetri ka rënë në dhërmi. Ati janë gjetur të dy mbas një farë kohë. Po ndërkohë gjetur... trupat e njerëzve që ishin në autobus ishin po atje, ishin jashtë, ishin apo i morën. Jo, i morën, ata ishin në helikopter, i kthyer për në atë. I morën kthim. Kjo ishte një prandaj ishte edhe u shtua numri. Banorët e zonës tonë që ka ndodhur një zhurmë e madhe në ato. Ishin ata janë përplasur. Kanë qenë të dy avionë. Dhe helikopterët të dy janë djegur nga karburanti, janë përplasur në shkëmbë dhe janë djegur të dy helikopterët janë djegur nga karburanti. Bile deri vonë ka qenë këtu poshtë ku merr rrugën në zbritje, një 50 metra në krah të djathtë së rrugës pasi zbret një dy kthese të para të llogaras, ka qenë ajo pjesë të mbeturinat të avionit. Mbeturinat e helikopterit. Deri vonë, ëh? Po, deri vonë. Shumë emër interesant ka zotria për cilin do të flasim tani, Fluturim Molla, 91-shin. Po, Fluturim Molla është... Si evidenton emri jetën, a? Është në zonë e Malishit. Është e çuditshme. Fluturim Molla është bashkëmoshatari im. Kemi qenë në një vit në shkollë Skënderbej. Dhe Fluturim Molla është nga dëshmorët e aviacionit i cili ka fluturuar në Kuqovë. Në 91-shin ka ndodhur. Në 91-shin. Fluturi Molla ka rënë, ka qenë në instruktor bashkë, ata ka rënë dy, ka qenë bashkë me Eduard Kostëdhimin, ka qenë në rol në instruktorit të avionve MiG-17. Piloti Eduard Kostëdhimin ishte piloti i ri dhe ky ka qenë në rol në instruktorit. Ka dhënë defekt avioni dhe ka rënë të dy, kanë humur jetën të dy. E kuptova. Idris Hoxha, 93-shin. Dhe Idris Hoxha... Fillojnë këto vite tani që njerëzit se kanë minin. Jo, rallohen këto të rëndët në krye detyrës, sepse ka qenë vitet kur edhe intensiteti fluturimeve në aviacion filloj edhe ra. Dhe Idris Hoxha ka pasur një histori të trisht në kuptimin e saja, sepse mbas aksidentit, katastrofës aerore, këy ka rënë në gjatë pregatitjeve që bëheshin për qitje në poligon e rreth Grethit në Kavaj, ka rënë diku në Spile, në det. Ajo që ka qenë e trisht për këtë ka qenë se mbasi ra në det, u mobilizuan forcat tona edhe motorëve deta të NATO-s, amerikane kanë ardhur dhe është gjetur mbas 20 sa ditësh është gjetur trupi i tij. Bile është një film e ka gjetur një nga zhytësit e mirë, që me një eksperiencë të jashtëzakonisht të madhe dhe në televizion e Gjemal Mato. Gjemal Mato? Po. Gjemal Mato, televizioni shtetëror ka bërë dhe një film për atë dhe Gjemali atë e tregon, ishte zhytja e fundit, thot Gjemali, që bëm, thot. E jetës Jo, zhytja e fundit që basi kishin shumë. E herës që kishin kërkuar. Thamë që po, do zhytemi dhe njëherë të shikojmë. Dhe kemi gjetur thot atje vetëm, dhe më thënë, trupi ishte mbuluar me ato lumrat, dhe kemi parë thot vetëm një pjesën e këpucës, dhe thamë, ç'është kjo? Dhe ato thot kishin bërë të mundur, që si që kishte hyrë trupi bërë, thot kishin bërë të mundur ruajtjen pa prekur nga grabitjarë, se kishin 20 e ca ditë në atëm. Ishte një gjarë, unë e kam përjetuar, sepse e kam, Idrisin e kam pasur dhe si bajanak, timin, edhe e kam përjetuar jashtëzakonisht. Jani Tarifa, këtë e mbaj mend dhe unë. Jani Tarifa është piloti i fundit i rënë nga migët shqiptar. Që u mbyll. Që u mbyll. U mbyll, nuk u përdorë. Si tu është kjo fluturimi, rënja Janit në 17 shtator të 2004-ës, shërbehu dhe si ato po vinde nga fundi kësaj dhe një vit më mbrapa, në 2005-26 tetor të vitit 2005, dy pilota, Aleksandr Bubullima, bashkë me një pilot të ri,
të forcës aerore Lutfim Hoxha, bën fluturimin e fundit me avion. U mbyll epopeja e lavdishme e migve shqiptar të cilët... Vangjel Kondi në 2006... Vangjel Kondi, Demush Heba dhe tekniku Gjemal, Kemal Koni janë të dy pilota dhe tekniku që ranë me rastin tragik të helikopterit që ishte në fluturimin drejtim të listë me të ndjerin Pashko, me Gramos Pashko. Këta ka qenë pilotat të helikopterit jevritar. Për të ardhur në fund fare, dhe unë dëshiroj që kjo tjetë e fundit, me gjithë shpirt, që tjetë e fundit, Florian, të ngjarja e Florian Delis dhe Donald Hoxhës, të cilët e ranë në krye detyrës me avionin me helikopterit EC-123 në 6 prill të vitit 2016. Në Shkodër. Në Shkodër. Gjatë një rrukalimi, kursioni stërvitor që bën pilotat në këtë drejtim. Donaldi pas ka qenë goxha i ri, po gjithashtu edhe të dy të rinj. Unë duke filluar që nga Idrizi, Jani, Fluturimi, janë pilota që i kam njofur nga afër, kanë qenë brezit dhe me Florianin dhe me Donaldin kam fluturuar disa herë vetë, se unë kam punuar në forsa dhe erore, në detyra të ndryshme me komandën e forsa erore dhe në fund fare si shefi i degës mardhene civile ushtarake dhe kam fluturuar disa herë me ata, ishin të dy djem të shkëllqyër, Floriani një piloti mirë, një prindi mirë, Donaldi një djalë që ishte pregatitur jashtë në akademi në Itali, me një dëshirë shumë të madhe për fluturuar. Dhe vllai i tia, kur kam përgatitur librin, më shkruan në diçka edhe titullit asaj kujtimeve tia për Donaldin, thotë, Donaldi shpesh thoshte, shqiponjat vdesin në qiell. E bukur. Zotë kujtim, keni pasur dhe një përkraje të veçantë nga shteti para viteve 90? Për familjet e dëshmorëve, për të dëshmorëve, po të dëshmorëve të qiellit. Para 90-s nuk ishi shpallur dëshmorë. Dakord, po ç'a ndoste me një familjarët e njerëzve që binin? Që ndronin jetë. Thjesht na vizitonin pavarësisht se nuk ishte shpallur dëshmorë, na vizitonin përfaqësues të shtetit e lagjes e të gjitha familjes. Fjalë, po e kuptova. Ishte në kodrin e mirëdhënies, vetëm në kodrin e mirë. Në kodrin e kësaj. Por, me krijimin e shoqatës ne menduam dhe bëm një status që të bëjmë diçka për këta dëshmorë që kanë. Shumë keni bërë. Ju keni krijuar dhe një shoqat apo jo? Që merreni me dhe që i rikujtoni këta njerëz shpesh herë dhe merreni me dhe ndarjet e tyre. Çmos që një pjesë të madhe ti shpallim qytetarë deri në vendlindjet e tyre dhe kam një listë shumë të gjatë janë shpallur duke filluar nga Shkodra, Peshkopia, Korça, janë mirëpritse bashkit? Janë mirëpritse bashkit. Gjitha ble, jo më vonë se vjet në shtator një shkolle në Shkodër, ju vua emrija Idris Hoxha, po. Idris Hoxhës. Shumë e keni bërë. Në oblik të Shkodër. Në oblik të Shkodër, ju vua emrin Idris Hoxhës. Gjithashtu ka dhe disa shkolla të tjera që janë vënë emra këtë askuqit në Kavaj, aty tjetrit nga Pogadeci, në një fshat të Pogadecit, gjithashtu kemi bërë edhe... Janë përjetësuar me emra rrugësh, me qytete... Emra rrugësh, përse duke fillu që nga vllajim në Mistoman, me mbajnë dy rrugë në Mistoman, emrë në Azbiseranit dhe të Begoxhës. Po, Begos është këtej, kur shkom për nga Kasharit, po. Në Gjitro është rrugë e vllajtim. Edhe në zonën për Florian Delin, po? Florian Delin, po, në zona vetë. Në Peshkopi, do flasim edhe për Florian Delin me më shumë detaje. Mirë, unë ju falenderoj shumë për bisedën, por uroj që mos ketë më dëshmor në aviacionin shqiptar, aq i vogël sa është, uroj të mos të marrim më... Shumë dëshmor ka Shqipëria. Po, është vërtet. Mirë, kalojmë në sigël dhe kthehemi në studio me një personazh tjetër. Ju falenderoj për bisedën. Faleminderit. Tash të çojmë. Jemi rikthyer në studio me zotin Yahya Delia, i cili është baba i dëshmorit të rën në krye të detyrës Florian Delia. Po.
Besoj se ka qenë e vështirë për ju të humbësh djalin edhe në ajër, ta humbësh në një aksident ajror në krye të detyrës. Sa të përkrahur keni qenë nga shteti më pas? E nisim pak nga fundi, pastaj shkojmë te fillimi. Shteti ka bërë ato sipas rregullorëve. Ka dhënë ndihmën e duhura. Shpall dëshmorë që isha të ditën e rënjes bashkë me shokun Donaldin. Po. Donald Hoxha. Po. Na janë gjendur pranë, sidomos ish ministrja Bimi Kovelli. Ish zëvëns ministri Petro Koçi. Petro Koçi. I cili rastësisht qëlloj edhe shoku im, sepse ka punuar në Kalat Dotës në Arsim. Dhe gjithë shka kanë bërë. Po, shteti ju ka lënë një pension për familjen? Po. Fëmijët, se tri vajza ka lënë. Tri vajza, me e dhjatë. Po, marrin pensionin si që është saktuar nga shteti. Dhe nuk kemi ndonjë prisha qef në këtë drejtim. Ëndra, djali tuaj ka qenë gjithmonë fluturimi? Pse u mor me aviacionin? Po. Mund të më tregosh për? Po si. Ai kishte së pari njëherë kishte një fizik shumë të zhvilluar. Dhe pasi mbaroi të mesmen në shkollën e bashkuar. Po. Skënderbeg si ka qenë quajt. Kërkoj për shkuar në shkollë të lartë. Nuk ju dha mundësia tjetër kund. Po, këtë dëshire kishte. Qartë. Ne nuk e kishim shumë, si prind. Po. Sepse shohim edhe risqet. Pa tjetër, si prindi për fëmijën. Po. Pastaj prindi thotë në të thash? Po dhe... ju në shtrua atyre... Egzaminimeve të caktuar. Egzaminimeve. Dhe nga shumë që aspiruan në drejtim, pak fituan, 4-5 vetat vitë. Dhe shkoj për pilot në Vlorë. Qartë. Pasi baroj atë, fluturoj pak vite me MiG 21-shi. Po, më i miri që ishte. Po, ndodhen ngjarjet e 97-s, 91-shi. U shkëput. Mori lejen dhe u shkëput një 4 vjet. Shkoj në Angli emigrant. Pastaj u kthye. Aplikoj për sëri, duke ja njohur vlera, sepse pat punuar mirë, si shto shokët dhe komanda. Ajë u vesh për sëri, të regjimenti i helikopterave. Në FARC. Në FARC. Për shtypet më të mira kemi dëgjuar, për shokëve, për i komandës e tjerë. Si. Dhe fluturime bënte... si pas detyrave që u jepshin në jug dhe në veri. Dhe me thënë, u rikëthuje me helikopterin tashme, jo me avion. Po, se u mbyllën ato. U mbyllën ato. Po. Qëfar ndodhi, zoti Jahja? Se ndodhi aksidenti dhe ku ndodhi? Më tërgoni pak më shumë. Aje, si shtërgojnë, sepse ka pas shumë kualifikime, në shumë shtete, duke filluar nga Kroacia, Gjermani, Itali, Turqi, Itali, Slovaki e tjerë. Kishte një përvojë të mirë në helikopter, se unë nuk e njohë, por ata që kanë njohër, e përdornin shumë edhe në rast të ndihmash, përvojën dhe njohën që kishte, qënë të ndihma në për dimër e për rastet të tila, me helikopterin, me shokë, sigurisht. Dhe atë ditë që ndodhi aksidenti, është pak e çuditshme në vetë vete, timen, e pyetja, ku e ke nesër fluturimin, për shama, kur kishte fluturim. Dhe më tha që e kam në drejtim të Veriut, nga Korabi. Një po, atje kemi familjen, ne kemi pas familje. Në fshatin Radomir,
Radomir, po. Po. Suce Radomirës, po. Po. Dhe do shkoj atje. Pra dileme vete, po sikur shkoj dhe unë t'i marr leje komandantit ajo dhe shkoj dhe unë t'a vizitoj vendlindjen nga lart. Po se s'me doli një punë dhe nuk i thash. Kjo ndodhi nga ora 2. Po sho televizor, dhe t'haja drek. Rotull dyshit ka qenë. E dhalë, si lajmë. Rëzot një helikopter i forcëve të armatosura në liqenin e Shkodrës. Ishin dy pilotë, tjerë. Më një herë ngriva, do t'haja drek në të kohë. E pash televizorin, s'kishte të tjerë. A ditë kishte rastisht bile dhe një helikopter tjetër që kishte çuar një varrë familjarëve të vetë. Privat. Bile pati aludime se përdori dhe shpesher përdor politika këto gjëra. Sikur ndofta ka quar, ka transportuar drogë këj helikopteri. Po, e mbaj me në shumë të. Doli ajo. Nese, a ishte brenda gjitha regullave. Do me thënë, helikopteri u fundos në ujrat e liqenit Shkodrës, po, po. U bëhe mundur kollaj gjithja e trupit? Po, rastisht aty ka ndodhur edhe një ushtar. Po? Si pasager. Po. Ishte pasager i helikopterit? Në atë helikopter. Ashtu, e? Po. Tanine, unë kam mendime edhe të tjera. Se helikopteri ka pas defekt. A përsisht që thonë ekspertët. Po, është normale, prindi ka drejtë, thotë çdo gjë. Po, a i ka pas defekt, se unë kam dëshmitar okular që e kanë dëgjuar kur është ka marrë kthese nga korabi për të ardhë. Si pas detyres që kishtë ai. Ka thanë dikush nga larkë, ai helikopter është me defekt. Një zhurmë të mërshme, një luhatje, tjere, tjere. Dhe unë mendoj që ata kanë menduar që të mos bjerë në një vend me banesa me njerës edhe kanë... dhe kanë menduar, mendojmë ne, se nuk e dim, qastin e fundit, se vetëm ushtari ka shpëtuar, është hap, aja kanë hap ata, nuk e dim, si kanë ndodhur, aja shpëtoj. Po, më falë, Florani me Donaldin kanë qenë në të njëtin helikopter? Të di, kanë qenë helikopter, sepse... Edhe një ushtar nga pas? Ushtari ishte natyre, në më thamë, shëshyruas, ka dashë më shkuar. Qartë. Dhe kur ka rënë, ushtari ka shpëtuar. Është hap dera. Pra i vetmi dëshmitari i ngjarjes është ushtari? Po. A ka thënë gjë ushtari për ngjarjen? A keni folur? Ata e kanë pyetur, nuk jam interesuar. Nuk më vinë të më për djali. Djemë të ta nuk vinin më. Edhe kështu që... Ka enigma në këtë punë. Në fakt, duhet a kishit pyetur, duhet kishit folur pak më shumë që ndodhi në atë qaste, çfarë, si shpëtoj a i vetë, që ndodhi me djemë të... A i ka si kjo folë, është ka qeshë dhe puna ime, prenda ju themë... A se ka kuptuar, se si ka ranë, mi fjallë, ka shpëtuar dhe ka që... Ka qenë thellësi, besoj, e? E këmi lanë kështu ma. E kuptova. Helikopteri ka qenë një asaj firmes franceze që pak ko për para që do vinë të Shqipëri, një tilë, ndodhi... Po, me kopter nga pas pjesa e emrit. Mirë, zoti Delia, ju falenderoj shumë. Nëse keni dhe ditë shkatë fundit... Unë bile kam shkruar monografi për... Shumë mirë keni bërë. Mund të asho pak lukëm? Për si. Bi bazën e këti libre është bërë dhe film. Mesaje nga qëllëdi, Jahe Delia Selmani. Êshtë bërë film? Êshtë bërë film? Êshtë bërë dokumentar? Po, film me këtë titull. Me këtë titull, po. Një kosisht e këllibri tjetër, është me poezie e poema, e hapë me një poem për djalin, Andra e Qjellit. Këtë atë e keni shkruar ju? Pa. Shumë falimderit. Uroj që emrat e djemve dhe të djalit tuaj, dhe sidomos të dy djemve të rënë së fundmi në 2016, edhe unë i mbaj mend, ka qenë një ngjarje e çuditshme në fakt për kohën,
sidomos edhe këto aludimet e tjera se çfarë mund kishte helikopteri, ka qenë pak më të rënda se mos të them që ka qenë më të rënda se i vetë aksidenti. Uroj që emri i gjithëve të lartësohet, ashtu siç e kërkon vullneti i Smirës dhe rrofshin dëshmorët tan. Faleminderit. Uroj të keni shëndet edhe t'ja kaloni mirë. Faleminderit dhe unë ju përshëndes, ju falenderoj për kohën që është kënaqësi. Uroj t'jeni mirë. Do të shihemi bashkë herën tjetër me ose pa dëshmorë. Natën e mirë.